Komisioni Evropian sot në Bruxelles prezantoi raportin e progresit për vendet e Ballkanit perëndimor për kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian. Maqedonia ka marrë vlerësim 8 pozitiv. Ajo mori rekomandim të pakushtëzuar për fillimin e bisedimeve për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Në argument, në intervistë ekskluzive, kemi zëvendës kryeministrin për çështje evropiane, zotin Bujar Osmani. Komisioni Evropian ka vlerësuar me notë pozitive Maqedoninë. Marrja e rekomandimit të pakushtëzuar për Maqedoninë është një lajm 8 e mirë për të gjithë qytetarët e vendit. Zoti Bujar, si e pritet ju lajmin nga Brukseli? Është vlerësimi çësjes së re të qeverisë ndaj politikave, ndaj qeverisjes, mënyrës qeverisjes, po edhe punës palëshme që është bërë në këto 9 muaj të fundit, me që edhe ishte prioritet numër 1 rikthimi i vendit në rrugën e vetë euroatlantike, duke marrë parasysh se u trashëgua një situatë e marrëdhënieve të ngrira me partnerët tonë ndërkombëtar dhe një status quo në rrugën tonë të eurointegrimit. Raporti i fundit i Komisionit Evropian ishte është se kemi një shtet të kapur nga partia. Ishte raporti më negativ që ka marrë Maqedonia që nga viti 2009 prej kur bëhet vlerësimi i progresit, dhe për ne tani është kjo një çlirim në një mënyrë, një vlerësim dhe një inkurajim për të vazhduar edhe më tutje me këto reforma. Është shumë e rëndësi për shkak se po ndodhë në një kontekst historik. Maqedonia pas dy raporteve të kushtëzuara, tani merë një raport të pastër, të kristalt, për të filluar bisedimet, që do të thotë se kushëzimet, reformat urgjente, prioritare, reformat e planit 369, mirë po edhe zgjedhjet e lira demokratike të pranuara nga të gjithë, ishin dy kushtet kryesore për të hjekur kushëzimin nga ky rekomandim, tani po bëhet realitet, dhe kjo vetëm do jetë një inkurajim shtes për të vazhduar edhe më tutje, për të marrë datë dhe për të filluar bisedimet për mbaje. Zoti Bujar, po ashtu në raportin e Komisionit Evropian thuhet se Maqedonia me përpjekje shumë të mëdha dhe me një punë të palëshme ka të kaluar krizën politike, por që ajo ende ndjehet në vendin tonë dhe për momentin po bën reformat strukturore, që është një proces i gjatë dhe nuk mund të kryhet dhe të realizohet me aq shpejtësi. Konkretisht, raporti pozitiv i marrë nga Komisioni Evropian. Çfarë motivi, çfarë stimulsi do t'ju jepë juve konkretisht për të vazhduar me tempon e reformave strukturore sa i përket përmbushjes së kritereve për antarësim në BE? Është e vërtetë se kriza e thellë politike ka lënë pasoja në institucionet, por ka lënë pasoja edhe në imazhin e shtetit para miqve tonë ndërkombëtar. Dhe natyrisht se edhe ato pasoja, po edhe pasojat e kumuluara nga dita e pare pavarësisë vendit, por cilët edhe u thyen në gjatë krizës thellë politike, nuk mund të riparohen mbrenda natës. Dhe këtë e konstaton raporti, mirë po vlerëson se ka një fillim të mbarë. Pikërisht në definimin e vijave trashat reformës në gjyqësor, për shembull, për shkak miratimit të strategjisë për reformën e gjyqësorit, reformën e shërbimeve të inteligjencës, reformën e administratës publike dhe një sër tjetër të tjera çështjes të cilat ishin pjesë të planit ton reformues ashtu quajtur 369. Ajo çfarë është më rëndësishme se ne instaluam një cilësi të re, një cilësi të ri në reformimin e sistemit, duke instaluar principin e transparencës dhe gjithëpërfshirjes dhe inkluzivitetit. Nuk ka ndodhur që të ketë një proces politik të reformës i cili është as gjithëpërfshirës dhe as transparent. Gjithëpërfshirës këtu nuk nënkuptoj vetëm përfshirjen e opozitës, edhe pse ajo ka qenë pjesë rëndësishme e këtij procesi. Inkuadrimi i opozitës në çdo aspekt të reformës, por inkuadrimi i sektorit civil, inkuadrimi i ekspertëve, inkuadrimi i gjithë qytetarëve nëpërmjet debati publik. Domethënë është ndryshuar çësia e imponimit të zgjidhjeve nga qeveria apo nga shumica parlamentare. Po thjesht
nga dita e parë kemi thënë se nuk duam ekskluzivitet në procesin e reformave, për shkak se nuk është ky projekti një qeverie, e cila do të fillon me një qeveri dhe do të përfundon me një qeveri, po është projekt i tërë shoqërisë, i gjithë spektrit politik dhe ati jo politik, dhe e cili ka filluar me qeveri të tjera dhe nuk do të përfundon me këtë qeveri. Prandaj duhet konsenzus i gjithë përfshirës shoqërorë. Parti politike, grupet ndryshme, interesi, për shkak se kjo është dëshira e qytetarëve të Maqedonisë. Mbi 85% të qytetarëve në anketën e fundit thonë që duan antarësimin në BE dhe NATO, dhe kjo e bën obligim për gjitha partitë politike, qoftë ne të opozitës, qoftë ata të opozitës punojnë këtë drejtim. Por edhe transparenca. Kemi qenë gjithmonë transparent për çdo vendim, gjatë gjithë procedurës, duke filluar nga ideja e formulimit një reforme, deri tek procedura e miratimit në për institucione, deri tek miratimi në parlament. Gjithmonë duke shkuar me debat publik, gjithmonë duke inkuadruar ekspertët dhe duke inkuadruar opozitën. Dhe mendoj që kjo është cilësia kryesore e këtij e kësaj pakoje reforme. Cilësia e dytë që kemi instaluar në këtë proces është aplikimi i rekomandimeve të Komisionit Evropian. Edhe paraprakisht janë diskutuar strategji për ta reformuar gjyqësorin, për ta reformuar administratën publike. Mirë po, kur janë dërguar strategjit në Bruxell, gjithmonë janë marrë rekomandime nga andej, qoftë nga trupat e Këshillit të Evropës apo nga vetë Komisioni Evropian, këtu në Shkup pastaj ka pasur dilema sa duhet pranohen apo jo. Ne kemi bërë të qartë nga dita e parë, se ne duam të bëhemi pjesë e sistemit vlerave që ndonë bashkimi Europian dhe ne do i aplikojmë, do i inkorporojmë të gjitha rekomandimet e Komisionit Europian në strategji tona, në ligjet tona. Dhe kjo është parimi i parë. Dhe është me rëndësi se strategjit për reformën e gjyqësorit, administratës publike, apo tjerave, janë të aprovuara paraprakisht nga Komisioni Europian. Kanë legitimitetin edhe të shumicës, qytetarëve, por edhe të bashkimit evropian që e bën edhe më kredibil gjithë këtë proces dhe kemi arritur tani me diku mbi 90% të realizimit të këtij plani në kuadrin 9 muajve të parë, por ajo çfarë unë theksoj kemi realizuar 100% nga thelbi i reformës. Për shkak se thelbi ishte ta rikthejmë vendin në rrugën e vet euroatlantike. Dhe tani është një pajtueshmëri e gjithë komunitetit ndërkombëtar se Maqedonia është shëndruar në një shembull pozitiv, në një narrativ pozitiv në rajon, një shembull shpresë të rajonit. Qoftë në kontekstet çështjeve ndaj politikave, ndaj fqinjve apo ndaj reformave. Dhe natyrisht se përgjigjem pyetjen, kjo do të na inkurajojë të vazhdojmë më tutje. Se pjesa e parë ishte thjesht vendosja e gjërave në binar duhur. Mirë po, për të rumbullaksuar procesin e reformave, duhet muaj e muaj, vite e vite me ratë. Me rëndësi është se ne vendosëm konturat shëndoshat procesit reformave në një proces inkluziv, në një proces transparent, të aprovuar paraprakisht nga Komisioni Evropian. Dhe tani është shumë lehtë. Për shkak se kur i keni binarët në vend, atëherë mund të lëvizni varësisht prej dinamikës që do ta impononi. Zoti Bujar, dikasterin të cilin e drejtoni ju, kryesisht ka qenë bartës si kryesore dhe i realizimit të agendës 369. Edhe në këtë emision, edhe në opinion, jeni shprehur se dikun mbi 90% është realizuar. Çka ka mbetur pa u realizuar në këtë plan dhe kush ka qenë shkaku kryesor për mos realizimin e tij të tërësishëm? Fakt, ka mbet disa çështje teknike. Në mbledhjen e fundit të parlamentit, duhesht të trumbullaksohen edhe tre ligje tjera, që nuk janë shumë thelpsore, janë të rëndësishme, kanë të bëjnë me mekanizmin e jashtëm për kontrolin e punës policisë në luftën kundër torturës. Mirë po ato tre në moment fundit opozita vendosi që donë konsultime shtesë dhe presim që sot ose nesër të mbullaksohen edhe ato. Me ato ligje ne kemi diku 95-96% të realizimit. Kanë mbetur vetëm disa çështje teknike të paralizuara. Për shembull, kanë mbetur kodi etik në parlament, për shkak se edhe pse drafti e kodit etik e ka përgatitur parlamenti, mirë po
për ta miratuar atë duhet konsensus nga gjitha partit politike. Kryetari i parlamentit ka vendosur që në procesin e ashtu quajtur Jean Monnet që do të organizohet muajin maj, ku do të ulen gjitha partit politike, do e shtron për debat kodin etik dhe do e miraton. Mirë po, gjitha përgatitjet janë bërë në këtë drejtim. Ose ka mbetur ligji për ndihmë juridike falës, e cila u përgatit nga qeveria, u dërguan parlament, mirë po gjatë debatit publik, u konstatua se ka shumë amandamente për tekstin në fjalë. Diku mbi 50 amandamente për më shumë se 53% të amandamenteve të ligjit. Të ligjit, po. Dhe kjo, si pas procedurës, nënkupton se duhet të rikthehet përsëri nga fillimi procesi. Ky fakt, ky shembull, përshëndetet nga Brukseli. Ne kishim fillim një frikë se Brukseli do të na kritikon pse jemi vonuar në këtë ligj. Mirë po në fakt ajo çfarë morëm nga Brukseli prapë është lëvdata se kemi krijuar një atmosferë të tillë demokratike ku debati publik i rikthen ligjet në fazë të parë dhe nuk lejon imponimin e vullnetit shumicës pa u marr parasysh edhe çndrimet e ekspertëve apo qëndrimet e opinionit. Do të thonë, janë disa çështje të tilla, të cilat nuk prekin esencën e reformës, mirë po për shkak ose mos pasjes vullnet të opozitës, ose për shkak mos arritjes konsenzusit të gjithë përfshirës, nuk janë miratuar, pa ato do të miratohen ditëve në vijim. Me rëndësi ajo që thash që 100% nga esenca, nga thelbi i planit është realizuar dhe 91-2% nga masat konkrete të cilët duhet krijojë një sistem demokratik në shërbim të qytetarit. Zoti Bujar, disa herë cekët se projekti 369 ka qenë qëllimi kryesor që të jetë një proces qitë përfshirës që të gjithë të marim pjesë në realizimin e ti, por është një fakt se gjatë kësaj periude në, sidomos në punimet e parlamentit ka munguar opozita macedonase. Sa kjo ka penguar realizimin e tërstishëm të projektit dhe para se të fillon realizimi këtij projekti, a keni prit një bashkëpunim shumë më të mirë nga opozita? Shifni, a kemi pritur, është relative sa kemi pritur duke e njohur opozitën, mirë po mendoj që në moment të fundit ata reflektuan. Reflektuan për shkak se edhe ne zgjatëm dorën e bashkëpunimit dhe pranuam gjitha sugjerimet e tyre në këto ligjet reforme. U formuan grupe pune ndërpartijake, të cilat para se të sjellin ligjet në qeveri, paraprakisht i diskutonin me opozitën. Dhe gjitha sugjerimet që vinin nga opozita, ne i mirnim parasysh dhe i futnim në ligj. Dhe javën e kaluar, arritëm të miratojmë ligjet që janë me kërkojnë 2/3 e votave në parlament, që do thotë se në kohë arritëm të rumbullaksojmë procesin, edhe pse me shumë kompromise, me shumë takime, me shumë punë, po mendoj që edhe duhet përshëndes vendimin e opozitës të rikthehet në parlament në moment kyç dhe dur dhe t'i votoj këto ligje që janë të rëndësishme, por edhe punën e partive politike në qeveri të cilët ishin të gatshëm të bisedojnë, t'i dëgjojnë gjitha argumentet e tyre, ndonjëherë edhe jo racionale, por vetëm e vetëm që të krijojmë këtë konsenzus, kemi të kaluar vetë vetën për t'i pranuar sugjerimet e tyre dhe tani i kemi aprovuar të ligj. Sundimi i së drejtës, krimi organizuar dhe korrupsioni janë pothuajse tre vërejtjet apo mangësit në raportin aktual. Zoti Bojar, a keni ndonjë strategji, a keni ndonjë ide se si do të mund edhe këto tre vërejtje kryesore të menjanohen në raportin e arsh? Shifni, kjo është betejë e gjitha shoqërive në botë, kush më shumë dhe kush më pak, por ajo çfarë është me rëndësi është prioritet numër 1 i Bashkimit Evropian. Shteti i së drejtës, qeverisja e mirë, dhe të drejtat fundamentale të njeriut janë parimet kryesore pa të cilët nuk ka vend asnjë shtet në Bashkimin Evropian. Kjo është iniciativa numër 1 në strategjinë e zgjerimit të Komisionit Evropian. Natyrisht se ka shumë sfida në këtë drejtim. Kanë marrë vend kryesor në planin 369. Lufta kundër krimit të organizuar, kundër korrupsionit,
lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, gjyqësori i pavarur, shërbimet inteligjencës të cilët do jenë profesionale dhe jo në funksion të politikës, kanë qenë shtyllat e planit 369. Dhe Komisioni Evropian në raportin e sotshëm e vlerëson i vlerëson të arriturat e këtij procesi. Natyrisht konstaton se ky është proces që nuk mund mbyllet brenda NATO-s. Po atë që thash fillimisht, kornizat janë vendosur të shëndosha, vullneti politik është i fuqishëm. Komisioni Evropian do e mbështet edhe financiarisht këtë projekt dhe këto qëllime dhe mendoj se gjitha parakushtet janë plotësuar që Maqedonia, edhe pse mendoj që ky raport është një më i miri nga gjitha raportet deri më tani, që raportet e ardhshme të jenë edhe më të mira, edhe më pozitive për vendin. Në raportin e Komisionit Evropian gjithashtu përmendet edhe një term që shpeshherë është përdorur, shtet i kapur. Kur shpjegohet ky term shtet i kapur, gjithnjë bëhet fjalë për administratën publike, mungesën e reformave në administratën publike dhe në diritet e shprehurit. Çka në këtë drejtim a keni ndonjë agjendë më konkrete dhe më prioritare që do të përmirësohet gjendja? Shihni, shteti, definimi për shtetin e kapur është në raportin e fundit, të vitit 2016, jo në raportin e tanishëm. Dhe mendoj që sfida kryesore në këtë vit pune në kuadër planit 369 ka qenë për të hjekur elementet e shtetit të kapur. Elementet definimi i shtetit të kapur doli nga përgjimet, ku u dëshmua në një mënyrë interferenca në shërbimet inteligjencës, në administratë publike, në gjithësor, apo në gjitha institucionet tjera të shtetit, dhe qëllimi kryesor i këtij plani ishte pikërisht këputja e linçeve ndërmjet shtetit dhe partisë. Kjo është reforma në shërbimet e inteligjencës, jo rastësisht reforma kryesore e shërbimeve është që mjetet e përgjimit të hiqen nga agjencia, nga drejtoria për zbulim dhe kundër zbulim, dhe të krijohet një agjencion i ri, agjencioni operativo-teknik, ku drejtoria e cila udhëhiqet politikisht nga qeveria, tjetë vetëm pal me agjencionin, po jo edhe të ketë mundësin të përgjon drejt për drejt. Dhe kjo ishte mënyra se si e shkëputëm ne shtetin nga politika, nga partia. Këto ishin mekanizmat konkret. Pastaj, analiza e punës e akmisit, sistemit për shpërndarjen e rastësishme të lëndve gjyqësore tek gjykatësit. U bë analizë, u konstatuan të gjitha manipulimet dhe keqpërdorimet që janë bërë në menaxhimin e atij sistemi dhe u dhan rekomandime të pastërta që mos mund të ketë prejudikim se cili gjykatës do e menaxhon cilën lënd gjyqësore, por atë ta shpërndon sistemi kompjuterik në përmjet sistemit random ose të rastishëm. Këto janë mekanizma konkret që ne veç më i kemi krijuar edhe në nëntë muajt e parë, por strategjia parashef edhe mekanizma tjerë. Këto dalin nga raporti i Pribës, i cili qartë kishte vënë diagnozën e defekteve të sistemit, dobësive të sistemit, por kishte dhënë edhe trajtimin, kishte dhënë edhe modele se si të korrigjohen këto defekte. Ne gjitha ato rekomandimet Zotit Pribe, pa i diskutuar se janë të mira, nuk janë të mira, i kemi futur si pjesë e agjendës tonë politike dhe ato po bëhen realitet. Tashmë agjencioni operativo teknik është realitet, tashmë funksionimi kompjuterik i ndarjes lëndve në gjyqësor funksionon, ose administrata publike është krejtësisht jashtë ndikimit politik. Krahas përmbushjes së obligimeve që kanë të bëjnë me regulativën ligjore, ju në këtë periudhë bët edhe hapa konkret në të kalimin e agjendës politike sa i përket fëqinësisë së mirë. Këtu kemi në nënshkrimin e memorandumit me Bullgarinë dhe fillimin e dialogut të hapur me Greqinë për çështjen e emrit. Kur e përgatitëm planin si ta rikthejmë vendin në rrugën euroatlantike, si ti përmirësojmë raportet me miqtë tonë ndërkombëtar, ne parapam ose krijuam dy rrugë paralele. Në njërën rrugë ose njërën trajektorie planin 369 dhe në tjetrin mbylljen e temave senzitive politike që po mbanin peng vendin në 25 vitet e fundit.
Planin 369 e dim gjithë se çka përmban. Në trajektorien e dytë ishin tre tema politike kryesore. Njëra në kuadrët marrëdhënieve ndëretnike dhe dy në kuadrët marrëdhënieve ndërfshinësore. Te marrëdhënie ndëretnike ligji i gjuhës, te marrëdhënie ndërfshinësore Bullgaria dhe Greqia. Në 9 muajt e parë ne mbyllëm 2 nga këto 3 tema. Mbyllëm marrëveshjen me Bullgarinë në një mënyrë të panjohur në rajon. Nuk kemi mësuar ne në rajon çështjet ndihme politike të mbyllim pa konferenca paqësore ndërkombëtare. Ajo ka qenë modeli për mbylljen e kontesteve ndërfshinësore në Maqedoni, në rajon. Maqedonia me vullnet të mirë dhe guxim të dy qeverive, të Bullgarisë dhe Maqedonisë, e mbylli këtë çështje pa asnjë ndërmjetësues ndërkombëtar. Dhe tani ky shembull është model i cili predikohet, ligjerohet në çdo institucion të Bashkimit Evropian, se si duhet shtetet të mbyllin kontestet politike. Ligji i gjuhës e dini se si ka kaluar ky proces, edhe pse ka mbetur edhe një fazë për ta përfunduar, fazë e cila është komplet jashtë çdo procedure kushtetuese, mirë po na është imponuar. Është kidnapuar ky ligj nga kryetari Ivanov dhe opozita, mirë po mendoj që shumë shpejt do të gjejmë një zgjidhje për ta futur në jetë, me rëndësi është që i ka kaluar gjitha procedurat e nevojshme kushtetuese dhe unë në planin 369 vetëm e kam regjistruar si të realizuar, si çështje realizuar. Dhe kam mbetur çështja e emrit ku është arritur një progres i pa parë deri më tani, një thelpsor i cili me edhe përkundër vështirësive që janë shumë të rënda në pjesën e mbetur të negociatave, jam shumë optimist se do t'i mbyllim në kohë. Zoti Buja, kur jemi vetëm te ligji për gjuhat, ju kishit edhe një apel drejtuar kryetarit të shtetit që mos të pengon në jetësimin e këti ligji. Mendoni, a vlerësoni se mund të bëhet edhe ndonjë ndryshim në qëndrimin e ti pas këti raporti pozitiv që mori Maqedonia nga Komisioni Evropian pas kaq viteve? Mua më shqetëson fakti se si shoqëria në përgjithësi rrit qetë dhe ndjek nga anash se si i pari i shtetit duke thyer kushtetutën krijon realitet politik. Simbas nenit 51 të kushtetutës, se cili është i obliguar të respektoj kushtetutën. Me kushtetut, prezidenti është i obliguar të nënshkruan ligjit pas miratimit të tretë, pas rikthimit për sërim parlament. Ai po e thën kushtetutën mënyrë më flagrante dhe me duke thyer kushtetutën po krijon një realitet politik. Unë mendoj që e gjithë shoqëria duhet të reagon dhe të ngritet në këmbë tani jo për shkak ligjit të gjuhës, po për shkak kësaj situate që po krijohet e cila pastaj mund të jetë vetëm një model për situata të tjera ku secili nesër duke e thyer kushtetutën do mund të krijon realitete të reja politike ose veprime juridike në vend. Prandaj mendoj që duke e lënë anash ligjin e gjuhës është për të shqetësuar fakti se si kryetari i shtetit thën kushtetutën. Mos respektimi i kushtetutës ka pasoja penale për atë që e thën, mirë po pjesa më e vështirë është se po krijohet një situatë e parë e cila mund të jetë shembuj pastaj mtutje që secili të thën kushtetutën dhe kjo mund të ketë pasoja shumë të rënda për shtetin. Dhe argumenti i dytë pse e ftova Zotin Ivanov është për shkak se është mundësia e tij e fundit. Në muajt e fundit mandatit tij të lë një shenjë, një trag në librin e tij zbrazët sa i takon të prezidencës së tij, sa i takon marrëdhënieve ndërtnike, sa i takon kohezionit mbrendshëm shoqëror, për shkak se roli i tij është ai që të bashkon komunitetet, të bashkon grupet e ndryshme shoqërore, ai nuk ka pushtet ekzekutiv. Roli i presidentit në kushtetutën e Maqedonisë është i paraqartë që të jetë forcë kohezive, ngjitës i shoqërisë, si do t'i mbaj bashkë shoqërinë. Ai nuk ka bër asnjë veprim në 10 vitet e mandatit të tij për t'i mbajt bashkë qytetarët, por në fakt vetëm për t'i larguar, për t'i armiqësuar ndërmjet vetë. Dhe kishte një mundësi të artë që
të shkon prej ati pozicioni me një punt mirë në, në prezidencën e ti, dhe mendoj që ka ende mundësia edhe ditët në vijim që ta shfrytëzoj këtë rast, nënshkruaj ligjin, është vullnet i qartë i shumicës, i votuar tre herë në parlament me shumicë të pastër, po që se ai nuk e bën, atëherë do të gjejmë mënyrë në kuadrat praktikave më të mira. Zoti Bujar, ky vlerësim pozitiv, ky rekomandim i pakushtëzuar, de facto, a do të thotë se hapen e negociatat për bisedimet për antarësimin e Macedonisë në BE, apo çka do të ndodhë mas 17? Shif, rekomandimi është një e arritur shumë e madhe e Macedonisë. Nuk po them e qeverisë. E Macedonisë nuk është ky projekt i qeverisë, po është i tërë shoqërisë dhe këtë e kam me rëndësi. Është një arritur dhe është një vlerësim i madh për punën tonë. Komisioni Evropian i rekomandon Këshillit të Bashkimit Evropian që të jep datë për fillim të bisedimeve. Votimi për datën është në qershor në Këshill dhe ku bëjnë pjesë përfaqësuesit e shteteve anëtare, jo të komisionit tani, por të Këshilli, dhe vendimi miret me konsenzus. Do të thonë një të jetë kundër nga 28 vendet anëtare, vendimi nuk mund të cilët. Dhe prandaj edhe deri më tani asnjëherë nuk i kemi marrur datën për shkak Greqisë dhe votimit tyre kundër për të marrë një datë. Ne shpresojmë që deri atëherë do kemi një zgjidhje për çështjen e emrit, që të mund të marrim datën për fillim bisedimeve, për shkak se Maqedonia është e përgatitur për të filluar bisedimet. Maqedonisë po t'jepet mundësia për të negociuar, do t'i tejkalon shumë shpejt edhe Serbinë dhe Malin e Zi, për shkak se është më e vjetra në këtë proces. Nga 2001 ne kemi nënshkruar marrëveshjen për stabilizim asicim. Ne kemi nënshkruar marrëveshjen disa muaj para Kroacisë. Sot Kroacia është disa vite anëtare. Ne në 2000, nga 2005 ta jemi kandidat për antarësim, kur Mali i Zi nuk ka ekzistuar si shtetë. Dhe sot Mali i Zi negocion për antarësim dhe ka filluar dhe ka mbyllur disa kapituj. Mirë po, ajo çfarë është e mirë se Maqedonia nuk ka ndërprer transformimin e shtetit dhe harmonizimin e legjislacionit me atë të Bashkimit Evropian edhe përkundër status quo-s. Dhe tani për shkak se është edhe një moment që dua të theksoj në raportin e si vjetshëm, është një metodologji e re e vlerësimit të shteteve. Deri më tani, në gjitha raportet e deri tanishme, është vlerësuar vetëm periudha nga raporti i kaluar deri te raporti i tanishëm. Do të thonë vetëm për periudhën raportuese është dhënë vlerësim se a është bërë progres apo jo. Mirë po, ky vlerësim nuk ka qenë komparativ. Për shkak se ju mund ta vlerësoni me progresin e Serbisë, Shqipërisë, Malit Zi, mirë po ajo nuk tregon se deri ku jeni. Ajo tregon vetëm për atë periudhë se sa keni arritur. Me metodologjinë e re do jepet edhe vlerësim se deri ku keni arritur nga dita e nënshkrimit të marrëveshjes për stabilizim asocim, që të mund të jetë krahasueshme me shtetet tjera, deri ku është Maqedonia, deri ku është Kosova, deri ku është Shqipëria, Serbia, Mali Zi, por edhe njëkohësisht edhe për progresin në periudhën e raportimit, nga raporti i kaluar. Dhe mendoj që në këtë raport, Maqedonia shifet qartë se sa është para edhe atyre të cilët Komisioni Evropian i quan front runners ose para prirës në proces, vetëm e vetëm për shkak se kanë filluar bisedimet. Ne vlerësojmë se po na u dha shansë të fillojmë me negociata, ne shumë shpejt do t'i tejkalojmë edhe Serbinë dhe Malin e Zi, për shkak se jemi më të përgatitur në drejtim të ligjeve dhe në drejtim të institucioneve të krijuara. Zoti Bra, kur jemi këtu edhe pas së shpalljes së raportit të progresit për vendet e Ballkanit Perëndimor, kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian, në media u bë edhe një rangim të themi kushtëzueshëm, kështu që në përsi shifet Shqipëria dhe Maqedonia, më pas vjen Serbia dhe Mali i Zi dhe Kosova është krejt në fund. Cili është vlerësimi jot në përgjithësi për vendet anëtare për antarësim në Bashkimin Evropian? Kam bërë një progres të dukshëm krahasim me të kaluara? Ajo çfarë është më rëndësishme, gjitha 6 vendet janë të përkushtuara për antarësim. Dhe kjo është shumë më rëndësishme në aspektin gjeopolitik, në aspektin e orientimit gjeostrategjik që kanë vendet e Ballkanit Perëndimor. Nuk ka dilemë në asnjë nga shtetet se qëllimi final është antarësimi në BE. Varësisht prej konteksteve të mbrendshme, politike ose jo politike, se cili vend ka bërë progres me dinamik të ndryshme. Dikush më shpejt, dikush më ngadal, ajo që farësh me nësi është se gjithë jemi të përkushtuar dhe gjithë jemi të përfshirë në
bashkëpunimin rajonal në kuadër të procesave të integrimit. Është procesi i Berlinit i cili është një platformë për të përgatitur shtetet për antarësim, i cili nënkupton bashkëpunim me projekte, bashkëpunim me lidhje infrastrukturore, digjitale, energjetike ndërmjet vendeve të rajonit dhe këtu të gjitha shtetet po japin kontributin e tyre. I gjithë ki vullnet për antarësim jep kredibilitet edhe vetë bashkimit evropian, se përderisa në një anë të kontinentit një shtet po del, në anën tjetër 6 vende tjera po trokisin për të futur mbrenda dhe kjo jep kredibilitet projektit më të suksesshëm të njerëzimit në shekujt e fundit. Ajo është bashkimi evropian dhe ajo çfarë është më rëndësi se Komisioni Evropian në strategjinë e fundit ka konstatuar se zgjerimi i BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor është investim politik, ekonomik dhe investim në sigurinë e gjithë kontinentit. Në më thonë, tani Evropa e shef zgjerimin si investim në sigurinë e gjithë Evropas, që ka qenë argumenti kryesor i joni për t'i bindur pse duhet na jepet shansa për antarësim. Për shkak se antarësimi i këtij rajoni në BE do të thotë garancë për sigurinë edhe vendeve në anën tjetër të kontinentit. Shembulli më i mirë ishte kriza e migrantëve, po mos ishin këto vende stabile në rrugën e Ballkanit Perëndimor, ndoshta fluks i paparë i migrantëve do të përfundonin në vendet e BE-s, po kryesisht duke menaxhuar bashkarisht politikat, ne arritëm të ruajmë edhe stabilitetin në këtë drejtim. Prandaj, secili shtet po bën punën e vet, po i ndihmojmë njëri tjetrit, duhet na jepet shansa të gjithëve që mirë po, ajo çfarë ne insistojmë është që vlerësimi të jetë individual. Jo e vlerësim në paketë, po vlerësim në kuadër të principit të ashtu quajtur regata. Kush ecë më shpejt, ai të mbrin i parë. Jo të ketë favorizuar ose të pafavorizuar. Të bazohet në sistemin e meritave. Të vlerësohet, progresi i raportit është mënyra më e mirë për të vlerësuar, le të shifet. Kush është më i përgatitur në kriteret politike, në kriteret ekonomike, apo në kriteret e kushteve të parafrimit, ai do të jetë i pari i cili do të antarësohet. Mendoj që kjo është kriteri më parimor dhe më stimulues për vendin. Zoti Bujar, zonja Mogherini nga Luksemburgu e cilësoi Ballkanin Perëndimor si një rajon të strategjik për Evropën dhe ajo në mënyrë figurative u shpreh se ka mbetur vetëm edhe një hap që edhe vendet e këtij rajoni të jenë të barabartë në familjen e bashkimit evropian. Gjithnjë ju këtu edhe cekët pak bashkëpunimin, sa do të ishte frytëdhënës dhe i domosdoshëm bashkëpunimi më konkret dhe më i thelësishëm i vendeve aspirate për antarësim në bashkimin evropian, këtu para se gjithash kam parasysh Shqipërinë dhe Kosovën. Mund të jetë një bashkëpunim edhe më i ngushtë i Maqedonisë me këto vende, në dhënien e ndihmës, në dhënien e përvojës. Ne bashkëpunojmë intenzivisht. Kemi marrëveshje formale për bashkëpunim në fushën e integrimit. Po në kuadër të këtyre marrëveshjeve kemi krijuar edhe mekanizma konkret se si të bashkëpunojmë. Për shembull, ekzistojnë komitete për integrim, në cilët ne takohemi rregullisht, për shembull takimin e fundit kishim me Republikën e Kosovës. Dhe ekspertët tonë, me ekspertët e tyre diskutojnë për eksperiencën tonë apo eksperiencën e tyre në këtë drejtim. Njëjtën e bëjmë me Shqipërinë, me Malin e Zi, me Serbinë, me Bosnjën, me gjithë shtetet tjera dhe nuk mendoj që këtu ka ndonjë problem. Për shkak thash për kushtimit dhe bindjes që kanë shtetet e Ballkanit Perëndimor se vetmja alternativë është BE-ja. Dhe jemi të futur në këtë bashkëpunim. Komisioni Evropian tani ka vendosur fokusin në konektivitetin, në agendën e konektivitetit, lidhjes infrastrukturore. Është mëkat, për shembull, që tani për të arritur nga Shkupi në Tiranë, për 200 e diçka kilometra ju duhen 4 ose 5 orë dhe njëta për në Sofje. Kjo është krijon vështirësi për tregtinë, për këmbimin e njerëzve, për këmbimin e mallrave. Dhe Komisioni Evropian vlerëson se është parakusht i rëndësishëm për integrim njëherë ai bashkëpunimi rajonal. Dhe prandaj një prej agendave kryesore në samitin e Sofjes me 17 maj do jetë kryesisht agenda infrastrukturore, ndërlidhja energjetike ndërmjet vendeve, po natyrisht edhe bashkëpunimi politik.
Zoti Bujarzdomen, se vlerësimi pozitiv i raportit të progresit për Maqedoninë është një satisfakcion për punën që keni bërë deri më sot, është një merit për të gjithë, siç thatë edhe ju, për tërë Maqedoninë, pa marrë parasysh ngjyrimet politike. Çka mund të presin qytetarët e Maqedonisë pas 17 prillit? Ku do të jetë i përqendruar prioriteti i dikasterit tuaj sa i përket përmbushjes së të gjitha reformave që kanë të bëjnë me antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian? Është qartë që është rikthyer optimizmi i qytetarëve. Shpresa e qytetarëve për një të ardhme më të mirë. Dhe kjo na obligon edhe më tepër që të vazhdojmë me këtë vullnet, me këtë energji për të përgatitur vendin për antarësim. Dhe nuk përfundojnë reformat me pjesën 9 të planit 369. Fillon planit 2018. Dhe ne veçmë i kemi përgatitur konturat e këtij plani, mirë po kemi pritur që del raporti dhe të shifen eventualisht rekomandime shtesë që ka nga Komisioni Evropian, të bëhem pjesa atij plani, dhe me njëherë pas 18-tit, ne do e shpallim planin ri, ashtu quajtur 18, për vitin 2018, që përfshin periudhën prill dhjetor, por mënyra më e mirë për të vazhduar këtë proces do ishte të fillojmë bisedimet. Nuk ka korniz më të mirë për të kanalizuar gjithë energjinë shoqërore, reformuese, politike, se sa fillimi i hapjes kapitujve. Në çdo kapituj është qartë e definuar rruga e një vendi për antarësim. Dhe aty nuk ka dilema se a do të jetë ky plan ose ai plan. Do hapet fillimisht kapitulli 23, do hapet kapitulli 24 që kanë të bëjnë me sigurinë, drejtësinë, me të drejtat themelore të njerëzit dhe pastaj kapituj tjerë ashtu si vijnë deri në 35. Kjo do ishte situata ideale. Por pavarësisht ne nuk do të lëmë gap në realizimin e reformave dhe më njëherë pas 18-19 ne shpallim planin e ri. Zoti Bujari, ju faleminderit për intervistën dhe në argument. Faleminderit për intervistën.